Ka ditë të tëra që studentët e Universitetit të Prishtinës po protestojnë për shkarkimin e profesorit të UP-s, Gjevat Krasniqi, i cili po akuzohet nga studentët për ngacmim seksual. 14 shkor 2023, këton ka më të bëm asorë. Pas intervistimit nga këshili etikës të UP-s të profesorit Gjevat Krasniqi dhe pa ndonjë vendim nga këshili, për 2 orë hyrjet në administratën qendrore të UP-s ishin të bllokuara nga lëvizja feministe studentore së bashku me studentët tjerë, duke i o pamundsuar daljet nga objekti të antarve të këshillit dhe vetë profesorit Krasniqi. Pasi nuk u lejua të dalë, Krasniqi ftoi edhe policinë. Latë mua në kuqë që së pagu për Universitetit Prishtinës. Nuk ishtë tim që ajo. Tim është që i ka thonë, i ki bust, si ki matë mira se kjo. Pse se pëtët për qatë ankes që është shkru, e zezë në bordë është shkrujt në ankes. Tash nuk jena të supozu që që trajton një rasët, jena të i po që që trajton një rasët, jena të e po që ju asë ngacmim seksual nuk thoni, zotini profesor më njëna. Për t'i nxjerrë nga sala antarët e këshillit të etikës, njësia speciale e policisë ndërhyri 2 herë radhazi. Kjo protest erdhi pas seancës së 5 të intervistimit dhe të dytë me radhë të profesorit Gjevat Krasniqi nga këshilli etikës për denoncimin e 27 studentëve për ngacmim seksual. Krasniqi gjatë intervistimit tha se të gjitha akuzat ndaj tij janë të pavërteta.